Flakët e zjarit përfshin grata 34 katë që muil në Dubai në Emiratet e Bashkuar Arabe duke detyruar evakuimin e banorve. Zjar i ra në qatin e ndërtesës së lardë dhe u përha për gjatë fasadës së godinës, që ishte pjesë e një bloku ndërtesa është banimi dhe dyqanesh. Copë za alumini u shkëputën nga qatia duke rezikuar jetën e banorve, që ishin bledhur në disa pjesë të parkingu të ndërtesës dhe ranë mi disa automjete. As një person me gjitha të nuk pësoj dëmtime nga zjarri që nisi gjatorve të natës, Në vendin e njëjarjes më rritën me njëherë gjasht kuadra zjarë fiksish, pas disa orë shpun ata shuan zjarin duke mos lejuar për hapin e flagve në ndërtesat e tjera. Ende nuk dijen shkaqet e rënjës e zjarit, por si pas banorve, a i mund tjetë shkaktuar nga një shiri lëndezur në katet e sipër me të grata Banorët e evakuar u grumbulluan në kullën almas dhe gjetën strehim në hotelet aty pranë. Dhoma të paguan nga ndërtu e si kompanis ta muil që do të mbulojë dhe kostot për banorot dhe të arrijet një marveshi me një kompanis sigurimesh.